Ardian Muka është pjesë e primareve që po zhvillohen këtë diel nga Komisioni i Rithemelimit të Partisë Demokratike për të zgjedhur kandidatin për 6 marsin nga ku do të dalë edhe qytetari Pari Durrësit. Një fest për demokratin e ka cilësuar për Adrianet, aktivisti durrësak këtë proces, pasi shkohet në qelizë, duke i dhënë mundësi antarësisë të shpreh vullnetin me votë. Partia Demokratike, ajo realja, ajo që ka antarësinë, ajo, jo ajo që e vullës, sot zhvillon primaret. Unë kam fatin dhe nderin që jam propozuar nga antarësia, naturisht mbështetësit e mi, po mbështetësit edhe të kandidatës tjetër, të cilës edhe asaj uroj gjithë mirë dhe një garë sa më të suksesshme për të dy ne. Votimi ka shkuar shumë mirë, nga ana komisionit na thanë që procesi vazhdon në rregull dhe vazhdon shumë mirë. Afluenca, njerëzit kanë ardhur dhe e kanë mbështetur këtë. Ky është një moment ku demokratët hedhin votën në primare për njeriun që ato besojnë që do ta çojë më mirë qytetin nesër, pra përfaqësuesin e tyre nesër në bashki. Natyrisht kjo është një fest për demokracinë, sepse shkohet në qelizë, pra shkon tek antari më i thjeshtë dhe ai me votën e tij ndikon në atë që do jetë vendimmarrësi nesër për qytetin, natyrisht përfaqësuesin e tyre si kandidat. Një vendim që ka ardhur natyrshëm si vlerësimi një kontributi të pandërprerë prej 20 vitesh pranë Partisë Demokratike. Besoj që ka ardhur natyrshëm antarësia për atë që un kam përfaqësuar për kontributet. Jam një familje durrësake e vjetër. Un jam antar prej 20 vitesh tani në Partinë Demokratike. Për kontributin që un kam dhënë për qytetin dhe brenda strukturës natyrisht, propozimin un e kam mirëpritur. Natyrisht ishte një propozim që erdhi në unison. E mira është që është me garë dhe thash, uroj si për vetë ashtu edhe për kolegen që kemi Silvan Gjipalin, më të mirat dhe u bëth më e mira. Një qytet i drejtuar pa profesionalizëm, duke i hapur rrugë korrupsionit, duke i parë qytetarët thjesht si votues, është ai aktual në këndvështrimin e kandidatit potencial Muka, i cili shprehet besim plot te ndryshimi që do të vi bindshëm në 6 mars me votë. Unë do t'i përgjigjem me një pyetje. Ju duket që Durrësi është mirë? Unë them që këto 22 vite qyteti është administruar e para jo me profesionalizëm, e dyta si pasoj ka ardhur edhe korrupsioni, dhe ajo që unë do thoja është drejtuar pa dëshirë, është drejtuar pa shpirt, është drejtuar pa zemër, jo me dëshirën për të qenë për qytetarët, por qytetarët i kam parë thjesht si votus. Pasi është marrë vota, për qytetarët nuk është menduar më. Nuk është një opinion im, por është opinioni dhe shpreha e revoltës e qytetarëve, të cilët neve, unë të paktën i takoj për ditë, bashkë qytetarët tanë, duke hequr pjesën e pozicionit dhe garën për cilën unë po merrem, si një aktivist i thjeshtë, si qytetar i Durrësit, neve kemi bërë disa betejë për qytetin tonë, betejë të cilat bashkia ndiku me indiferentizëm, ndiku me forcë, është përpjekur që ta shruaj këtë revolt, por besoj që me datën 6 mars qytetarët durrësak do ta shprehin revoltën e tyre me votë. Natyrisht një revolt qytetare, por Durrësi ka treguar që kur është dashur për të thënë mjaft, e ka thënë dhe e ka thënë mjaft bindshëm. Emri i urbanistit Ardian Muka nuk është i panjohur jo vetëm në radhët e Partisë Demokratike, por edhe më gjërë. Ish këshilltari bashkiak, si përfaqësuesi të djathtëve në qytet, por edhe aktivisti çështjeve e betejave të rëndësishme të shoqërisë civile, që garon këtë të diel si kandidat në primare për të vijuar më tej sfidën për të kryesuar bashkinë e dytë për nga rëndësia në vend.